Mirëmëngjes, shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në Radio Televizionin e Kosovës. Kryeministri Abdullah Hoti bashkë me ministrin e Shëndetësisë Armen Zemaj dhe ushtruesin e detyrës të drejtorit të shërbimit spitalor dhe klinik universitar të Kosovës, Saudin Maliqi, kanë vizituar klinikën infektive. Hoti premtoi mbështetje për stafin mjekësor. Në klinikën infektive sot janë duke u trajtuar 106 pacient me COVID-19, 70% e tyre në oksigenoterapi dhe 6 pacient me respirator. Rastin që me i falendru të gjithë mjekët, infermiert, stafin teknik, gjithë ata që janë përballje me këtë pandemi, tashë 8 muaj. Unë përgëzoj për punën të jashtëzakonshme profesionale, dedikimin që kanë pasë, por tash në përballje praktikisht me valin e dytë, ne duhet të ngrisim nivelin e angazhimit në mënyrën që ta menaxhojmë sa më mirë këtë pandemi. Më vjen mirë që numri rasteve fatale s'paku nuk është, s'paku dje s'ka qenë shumë i lartë, krahasuar edhe me regionin dhe me gjërë, po menaxhohet pak më mirë. Jemi duke bë përpjekjet maksimale bashkë me stafin mjekësor që të përmirësojmë furnizimin me oksigjen, të adaptojmë klinikat shtesë me shtretër shtesë, të angazhojmë krejt stafin, mjekë të jashtëzakonshëm në përfushat ndryshme. Ne, si që dini, jemi të ngarkuar me valën e dytë infekcionit, por janë bërë përpjekjet dhe jemi në mobilizimin e shkallës së lartë, me krejt personelin menaxherial, me krejt personelin shëndetësor. Ne në klinikën infektive sot i kemi të spitalizuar rreth 106 pacient, 60-70% e tyre zakonisht janë me oksigenoterapi dhe 6 pacient i kemi në respirator. Në klinikë vazhdimisht ka rastet të cilat lirohen në shtëpi, dhe ka rastet cilat të vazhdimisht pranohen në klinikën infektive, kështu që në këtë mënyrë i menaxhojmë. Biseduam për fazën që unë mendoj është faza e pritshme dhe faza më e rëndë që mund të jetë në menaxhimin e epidemisë, për vetë faktin se jemi para një faze ku bashkë me virusin COVID mund të kemë edhe shtesë virusin sezonal ose viruset tjerë respiratorë që na vështirësojnë menaxhimin e këtyre, dhe natyrisht ne i biseduam në mënyrë qetë gjitha problemet rreth menaxhimit të këtyre pacientëve për nevojat profesionale, mënyrë që asgjë mos na duket e befasueme, duke llogaritur edhe skenaret më të ashpër të mundshëm për ditët e ardhshme. Kuvendi i Kosovës do të mblidhet në orën 10 në këtë seancë postierash. Janë parapar edhe dy interpelanca të kryeministrit Hoti. Hoti me kërkesë televizisë vetëvendosje do të ballafaqohet me deputetët për dy tema, për çështjen përfshirja dhe ndarja e liçenit Ujmanit me Serbinë në dokumentin e zotimeve të 4 shtatorit, si dhe për çështjen trajtimi dëmshëm i temës së të pagjeturve në zotimet e 4 shtatorit, duke e kushtzuar me personat e zhvendosur. Seanca statusore në gjykatën speciale në Hagë ndaj ish presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, ish kreu të PDK-s Kadri Veseli, ndaj ish kryetarit të kuvendit Jakup Krasniqi dhe ish deputetit të vetëvendosjes Recep Selimi, do të mbahet më 18 nëntor. Gjykata speciale në kalendarin e 18 nëntorit e ka caktuar seancën statusore për këtë rast duke filluar nga ora 11. E prorët e UQK-s janë në paracitur këtë javë për herë të parë para gjykatës speciale, ndaj tyre rëndojnë akuza për krime lufte. Pas si Jakup Krasniqi, Hashim Thaçi dhe Kadri Veselit para dhomës së specializuar në Hagë, ka dal edhe udhëheqësi tjetër i UQK-s Recep Selimi. Edhe Selimi është deklaruar i pafajshëm para gjykatësit dhe prokurorit të specializuar në të gjitha pikat e aktakuzës. Në deklaratën e tij, deputeti i vetëvendosjes ka thënë se lufta e tij dhe UQK-s ka qenë çlirimtare, përderisa ka kërkuar gjykim të drejtë dhe të paanshëm.
Ishë kryeministri i Shqipërisë gjatë kohës së luftës në Kosovë dhe gjenocidit serb Pandeli Majko, aktualisht ministër i diasporës në emisionin Debat RTK-s, e ka nisur deklaratën e tij duke i u drejtuar familjarëve të drejtuesve të UÇK-s që aktualisht po gjykohen në Hagë dhe veteranëve të UÇK-s se kjo forcë ushtarake çlirimtare nuk ka qenë strukturë kriminale dhe asnjë krim nuk e ka kryer. Kjo gjykatë, ky gjyq, ky proces, pa diskutim është një provë shumë e vështirë. Ne ndihemi të gjithë të fyer, ndihemi të gjithë në një mënyrë apo tjetër të vendosur në atë proces gjyqësor, sepse na ka vënë në dyshim një nga pjesët më të ndershme të historisë sonë kombëtare, luftën çlirimtare. Pa diskutim mund të ketë ngjarje të natyrave të ndryshme që kanë ndodhur edhe pas çlirimit. Por në asnjë rast, në asnjë moment, këto ngjarje nuk mund të vendosen në kandarin e krimeve të luftës. Në asnjë rast, në asnjë moment, ngjarjet e pas luftës nuk mund të vendosen në peshoren e të akuzuarit të një strukture, të një lufte çlirimtare, si kriminale, apo si për më keq akoma strukturë kriminale që merrte me dëmet vendime për të kryer këtë krim po atë krim. Akuza drejtuar krerëve të UÇK-s kanë gjallur reagime në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Së fundmi, Komiteti për Punë të Jashtme i Dhomës përfaqësuesve në SBA e kam vlerësuar të drejtë deklaratën e Daniel Server, i cili tha se gjykata speciale është gjykatë etnike, ndërsa krimet i ka kryer Serbia. E deputeti i PDK-s Memli Krasniqi ka komentuar në Twitter lidhur me kritikat e Amerikës për gjykatën speciale. William Walker, ishë kreu i misionit verifikues të OSBE-s, ka thënë se ushtria shqirimtare e Kosovës është ashtu si emri saj, ndërka që ushtria serbe e tipa si Arkani ishin terrorist. Walker ka thënë se ishë drejtuesit e UÇK-s po hetohen padrejtësisht në Hagë, pasi qëllimi i luftës së tyre ishte çlirimi i vendit. Ambasadori i Britanisë së Madhe Nicholas Abbott ka bërë homazhe në memorialin Adem Jashari në Prekaz. Ai në rrjetin social Facebook ka shkruar se Kosova sot ka guximin të përballet me të kaluarën përmes sundimit të ligjit. Mbretëria e Bashkuar do të qëndrojë gjithmonë ndërhyrjes së saj si një kauzë e drejtë për të parandaluar katastrofën humanitare dhe për të lejuar kosovarët të jetojnë të lirë nga shtypja, ka shkruar Abbott. Edhe ambasadori italian në Kosovë, Nicola Orlando, bëri nderime në memorialin e Jasharve në Prekaz, për të kujtuar ndërhyrjen humanitare që çoi drejt pavarësisë. Italia ishte në krah të kosovarëve në vitin 99. Ne vazhdojmë të mbështesim pavarësinë e Kosovës dhe të drejtën e qytetarëve të saj për të jetuar në një vend të lirë dhe demokratik, ka shkruar ambasadori italian në Kosovë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve organizon sot tërheqjen e shortit për renditjen e kandidatëve dhe subjekteve politike në fletvotimin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar të komunës së Mitrovicës së Veriut. Zgjedhjet në këtë komunë janë parapar të mbahen në 29 nëntor. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në edicionin e orës 10.